Kritika Gjermane vlerëson talentin e regjisorit 26 vjeçar shqiptar Enkelejd Lluca për filmin e tij Frankfurt Coincidences. Suksesi për të riun e talentuar vjen që me filmin e tij të parë pasi artisti ka fituar disa çmime. Në këtë film regjisori i ri shqiptar tregon historinë e 6 emigrantëve në Frankfurt, të cilët vuhen nga varfëria. Kritika vlerëson sidomos portretizimin e karaktereve në filmin Frankfurt Coincidences, duke eksploruar thellë personazhet e ndryshme dhe takimet e ndryshme të fatit në metropolet kryesore europiane. Enkelejd Lluca shpreh se është sa gjerman aq dhe shqiptar, dhe luhatet mes kulturave të dy popujve të ndryshëm duke marrë dhe duke dhënë natyrisht nga të dyja. Regjisori Lluca ka shkuar para shumë vitesh në Gjermani së bashku me familjen, ku ka kërkuar azil politik. Pas përfundimit të afatit të përkohshëm të azilit politik, familja Enkelejdit është përballur me një sër peripecish ligjore për të mundësuar qëndrimin në Gjermani dhe moskthimin pas në Shqipëri, ku ata i ndjenin veten të rrezikuar. Kjo ka bërë që ai ta njohë më mirë emigracionin dhe të sjellë një portretizim mjaft interesant të traumave të personazheve të ndryshme që janë emigrantë në filmin Frankfurt Coincidences. Filmi I regjisorit shqiptar ka marrë një sër çmimesh këto vite në festivale të ndryshme të filmit në Gjermani. Mes të tjera shaj ka marrë dhe çmimin e filmit më të mirë me buxhet minimal. Për këtë film që zgjat plot 93 minuta, 26 vjeçari shqiptar ka shpenzuar një buxhet për jo më tepër se 15.000 dollarësh. Edhe në filmin e tij të ardhshëm regjisori tregon se do të gjejmë trajtimin e një teme rreth integrimit të emigrantëve në komunitetet europiane. Përsëri skena e Frankfurtit do të shfaqet në pelikulën e të riut shqiptar, I cili ndërkohë pret pasaportën e tij gjermane.